Në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar në Korçë u hap ekspozita Ikonografia e Kishës Fjetja e Shën Maris Lubonj, që vinte si një bashkëpunim me Universitetin Politeknik të Tiranës, Fakultetin e Gjeologjisë dhe Minjerave. Ky projekt është pjesë e iniciativës Hartografimi dhe Dokumentimi i Zonave Arkeologjike Lubonj Korçë, që përfshinte studimin, restaurimin, konservimin dhe ekspozimin e ikonave të kësaj kishe me vlera artistike dhe historike. Gjatë këtij viti ne evidentuam, studiuam dhe quam në proces konsolidimi, restaurimi mbi 13 ikona, të cilat ekspozohen sot për herë të parë pas kaq shumë vitesh. Këto ikona janë përzjedhur si pas vlerës artistike dhe shpirtërore dhe janë organizuar në një rend kronologjik duke pasqyruar zhvillimin e artit kishtar në këtë zonë. Lubonja është një zonë që ka një vazhdimësi jetë që nga Neoliti dhe nga epoka e bronzit edhe pastaj deri në, po ta marrim trashëgiminë kulturore, deri në periudhën post-bizantine me kishën e saj të Shën Marisë. Qëllimi i këtij projekti ishte që ne të evidentonim faktet dhe zonat me potencial arkeologjik dhe të shikonim dhe monumentet e natyrës dhe mënyrë veçantë monumentin e kulturës të kategorisë së parë, që është kisha Fjetja e Shën Marisë. Ekspozita është një mundësi e shkëlqyer për të njohur më afër trashëgiminë kulturore të Lubonjës dhe rëndësinë historike dhe artistike të kishës Fjetja e Shën Marisë.